Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Shqip në Dritare Televizion. Në fakt, qysh prej të shtunës dhe gjithë vëmendja jonë është në Izrael. Aty ka nisur një luftë, aty janë njerëzit tanë. Kjo është dhe arsyeja pse ne jemi në kontakt dhe gjithë kohës me shqiptaro ebrej për të ditur si janë ata, si gjendja e tyre dhe në një luftë e cila me sa duket sa po ka nisur. Është Felicita Jakoel që nuk mungon kur të komunikoj lajmet mira gjithmonë ka pasur në fakt. Por sot jemi për një lajm të keq që na ka futur frikën, jo thjesht për jetën tuaj e dashur Felicita, por edhe për të ardhmen e botës, sepse ajo luftë që po ndodhe aty para thot lajmet qia për paqen e botë. Faleminderit që gjithë kohën për ne. Rudina, në ratë parë, më emocionove me fjalët që ka luftë në Izrael dhe neve kemi njerëzit tanë aty. Dhe me këtë shprehje më emocionove, sepse në këto momente dashuria dhe suporti dhe mbështetja dhe e njerëzve në mbar botën, se ne shqiptarët jemi pak të shpërndarë në gjithë botën, është një gjë që vërtet na ngroh zemrat dhe na jep edhe forcë. Kështu që për këtë gjë të falenderoj. Ti e di që unë të dua shumë ty, ju dua shumë juve që ju kam takuar gjithmonë, kam qenë aty, janë vende që më kanë dhënë frymëzim, më kanë mësuar për vuajtjen, më kanë mësuar për mbijetesën, edhe nuk ka asnjë dyshim që jam me zemër aty në një moment të vështirë për të gjithë, për ju në ata anë të kufirit, po për ata të tjerë që janë njerëz e po vriten e po vdesin, në mënyrë të pafajshme për shkak të një sulmi terrorist të Hamasit dhe kjo është gjë që unë mbasi të të pyes si e dua më njëherë t'ja u shpjegojmë shqiptarëve bashk që nuk bëhet fjalë për anë, nuk bëhet fjalë për të zgjedhur me izraelitët apo me palestinezët. Ne jemi me njerëzit, ne jemi me njeriu, por ne jemi kundër terrorizmit. Hamasi është një organizatë terroriste. Po. Kjo është gjë e parë që duhet shpjeguar, sepse njerëzit nuk e kuptojnë dhe nganjëherë e kuptoi edhe atë, si them, konfuzionin që ka njerëzit në kokë. Kjo është e vërtet që është një konflikt shumë i gjatë, është një konflikt që ka filluar që para 100 vjetësh, që është ashpërsuar shumë me lindjen e shtetit Izraelit në vitin 1948, me gjithse shteti Izraelit mori aprovimin e kombeve të bashkuara, shtetet arabe që e rethonin të gjithë së bashku e atakuan ditën mbas shpalljes së shtetit. Dhe që atëherë në këtë tokë janë zhvilluar shumë luftra, luftra shumë të vështira, kanë humbur jetë njerëzore nga të dy anët, dhe në një moment të caktuar u mendua për një proces paqeje. Dhe këtë të gjithë e mbaj mend. Unë kur kam qenë në Izrael, kur filloi procesi paqes, filluan shpresat, dhe në mes të kësaj shpresë të madhe, Kryeministri i Izraelit u vra nga një ekstremist izraelit. Dhe kjo që e një trauma e parë që unë dhe shumë izraelit kemi provuar gjatë historisë moderne të Izraelit. Dhe mbaj mend që një javë mbas vdekjes së Rabinit, Shimon Peres doli edhe dha një deklaratë shumë të fortë dhe tha me gjithë dhimbjen e madhe, ne izraelitët jemi të obliguar, të detyruar që të vazhdojmë procesin e paqes. Vetëm 2-3 ditë mbas kësaj deklarate shumë të fuqishme, organizata Hamas vuri bombat në disa autobusa në Jerusalem dhe pastaj në Tel Aviv dhe filloi kjo, si them, kjo periudhe të mërshme që mbaj mend atëre, në vitin 96-97 dhe filloi pikërisht në momentin që u deklarua që neve jemi të detyruar të vazhdojmë procesin e paqes. Dhe që aty filloi ajo, si thuash, çarja e parë. Më vonë u zhvilluan Izraeli i nxori kolonët nga rripi i Gazës. Edhe kjo ishte një dhimbje për ata që jetonin aty, sepse ata kishin krijuar shtëpitë tyre, familjet e kështu, u vendos që t'i nxirrni, i nxorën. Me këtë që rripi i Gazës tani do jetë i pastër nga ebrejt dhe që organizata që do jetë që mori, si thuash, frenat e rrypit të Gazës ishte Hamasi. U bën zgjedhjet, ata fituan dhe po atë ditë që fituan i morën të gjithë përfaqësuesit e OCL-s, organizatës për shërimin e Palestinës dhe i hodhën nga çatit.
Do më thënë, e filloi rrugën e, e të themi sundimit e qeverisës në rrypën e gazës me një akt gjak si të them, të të mershëm kundër njerëzve të vetë. Derdhën gjakun e tyre. Bran. Dhe pse e bëra gjithë të hyrje, sepse po shikojmë në shumë kanale televizive që akoma ka, dhe më vjen keq dhe shqiptar, që nuk e kuptojnë që këtu nuk bëhet më fjalë për luftë. Këtu nuk është një luftë midis dy ushtrive. Këtu është një luftë midis një shteti dhe një organizate fundamentaliste, ekstremiste, nga më gjakatare që ka sot në bot, që pa dyshim mund të krahasohet me organizatën e ISIS-it. Është një organizat që nuk i bëhet fare vonë dhe nuk i intereson mirëqenia e popullit të vetë. Marin me miliarda nga Katari. Nuk ndërtoj një rrugë, nuk ndërtoj një shpi. Çdo para që marin, duan që të blejnë raketa, që të sulmojnë Izraelin dhe nuk mendoj një moment për mirëqenien e popullit të tyre dhe do t'jap shembullin e fundit. Deri pas një jave, deri para një jave, punonjës nga Gaza, punëtor, hynin në Izrael, punonin gjithë ditën, merrnin rrogën dhe ktheheshin. Dhe ata të Hamasit e din shumë mirë që po të bëjë një akt terrorist, kjo do të ndërpritet. Nuk ju bëhet vonë. Nuk ju intereson. Kishte shumë puno, kishte shumë punëtor nga Gaza që kishte filluar, ishte liruar. Jo vetëm kaq, po kishim edhe të dhëna që në Gaza ishin hapur kafenera, njerëzit duke pasur rrogën, ke edhe të të ardhura, ke edhe dëshirë të jetosh më shumë. Dhe kjo ishte ideja që duke u dhënë mundësinë të jetojnë në mirëqenie e kështu me radhë, kështu me radhë, ndoshta gjërat do shqetësohen. Duhet ta kuptoni që kemi të bëjmë me një organizat fanatike fundamentaliste. Dhe kjo u duk më mirë në këto gjarët e fundit, që janë gjarje që nuk e besoja që ne do t'i shikonim në shekullin e 21. Rudina, televizori, gjithë ditën, jep emra e familjeve, e të rinjve, e të vajzave dhe djemve që ishin duke kërcyer, duke gëzuar jetën, e familjeve, e bebeve, e njerëzve të cilët janë masakruar, jo vetëm që janë masakruar, por edhe i kanë filmuar këto masakrime. Do me thënë, deri këtu arin kjo pash mungesa e mëshirës, nuk di si ta shpre, që më kujton vetëm nazistat. Prandaj unë në atë postimin që kam bërë, i quaj Naci Hamas, dhe janë kaj shumë të verbuar nga urejtja, sa që çdo gjë e logjikshme, çdo gjë që për ne europianët duket normale, për ata është diçka jashtë kufirit të mendimit të tyre. Ne europianët, tamam, kjo është fjala, sepse vërtet unë dua të ndaloj edhe pak për të shpjeguar njerëzit që mundemi t'ju shpjegojmë, ata që kanë një mlef apo një mungesë informacioni dhe kanë një shprehje në një mënyrë që do duhet t'ja u themi që nuk është e dur kur thonë ne jemi musliman, ne jemi me Palestinën, ne nuk na përfaqëson Izraeli. Po ne jemi europian, ne jemi njerëz, ne jemi me Izraelin, ne jemi dhe me Palestinën. Ne jemi me çdo njeri që do të jetojë, që ka të drejtë të jetojë, që ka të drejtë kërcej atje, që u vra sepse kishte tatuazhe, u përdhos, u poshtrua. Shiko, edhe ndërsa Hamasi nuk të përfaqëson, kjo është gjëja që do duhet ta dinë muslimanët në Shqipëri, nuk ka lidhje me fen, ka lidhje me absolutisht me humanizmin, me njeriu, me nevojën për të jetuar. Se muslimanët shqiptar mund ta kuptoj këtë. Muslimani shqiptar është njeri but, është një njeri që i ka shtrirë jetën mikut në rrezik, nuk ka të bëj fare me fundamentalizmin e verbër, me fanatikët, s'ka asnjë lidhje. Kur ju them këtyre në Izrael që pjesa më e madhe e shokëve të mi janë musliman, edhe këta e kanë të vështirë të kuptojnë që ka musliman që janë njerëz, që fanatizmi dhe feja nuk ka të bëj fare me marrëdhëniet njerëzore. Po njerëzit duhet ta kuptojnë këtë gjë, që nuk është puna e palestinezve dhe izraelitëve. Unë jam pjesë aty grupi shumë të madh në Izrael që mendojmë që palestinezët e meritojnë që të kenë shtetin e tyre. Nuk diskutohet dhe për këtë duhen eliminuar ekstremistët nga të dy anët. Por në rastin konkret, nuk flitet për palestinezë, nuk flitet për musliman, flitet
për shtaz, të cilët nuk kanë asnjë ndjenjë njerëzore. Dhe kjo më habit që një njeri që është musliman me mjekrën deri këtu, gjë e parë që ai duhet thotë është njerë që më vjen keq për këtë akt terrorizmi. Pastaj shtot, shtot, çfarë të duash, çfarë të duash, sjellin gënjeshtra, thonë që Izraeli në vitin e fundit ka vrarë 1700 fëmijë. Gënjeshtra, nuk është e vërtet. Bile, kjo është një përpjekje, thamë, dhe Izraeli duhet mbrohet dhe duhet ta sulmoj Hamasin. Dhe për para se të sulmoj bazat e Hamasit, ka një regull këtu në ushtrinë izraelite që ti dërgon një trokitje në atë banes. Do me thënë që në qofë se ka fmi dhe gra, ata duhet të dalin në mënyrë që të shkatrojt banesa, por i lajmërojnë që mos të vriten njët njërzore. Kjo është e vërteta. Pastaj, ku ka luft, lufta është e të mërshme për të gjithë. Po unë përsëri këthejmë të kjo. Këtu nuk është luft midis dy ushtrive, këtu është një atak terrorist i të mërshëm i një grupi fundamentalist kundër njerëzve të pafajshëm. Dhe nuk mund të mos bëj krasimin me historitë e holokaustit. Tani po dalin në televizor njerëz të cilët kanë shpëtuar dhe të regojnë historira që është tamam historira e holokaustit. Qarë të regojnë njerëz që kanë shpëtuar? Qarë të regojnë? Njerëz që ishën në qytet? E ka për shëmbu, një grua, okej, që vjen komshia me vrap në këto kibucet që janë apër zonët. Kibucet janë kooperativet, për kë nuk e kuptonë. Si kooperativ shatra. Shatra. I dhe ajo vjen me dy fëmijët e saj, ka terrorista, mi mba një minutë fëmijët që të shikoj ku është buri. Dhe ajo hikën, në këto moment vende komshiu dhe terroristët u afruan kë shpia e saj. Atere, qëfar bën ajo? Merë këta dy fëmijët e komshis. Me atë komshiun futen në dhomën e siguris. Ka një dhomë që është në siguris. Do me thëtë, dhoma e sigurisë është një dhomë që është ndërtuar për e betoni, që ka një derë të rëndë, në pamje duket si dhomë e zakonqme, po është dhomë që edhe si kur t'i bjeri raketa që vjen nga Gaza, ajo nuk shkatrohet. E kam të gjithë të dhomë? Të gjithë ata që shpia e tyre është ndërtuar pas vitet e 80. Të tjerë shpijet e vjetra nuk e kanë. Ajo u fut atje, terroristët të futën në shpi, thyen çdo gjë dhe bën, dhe kishin marrë me vete vegla të caktuara që të dinin si t'i hapnin ato dyrë. Si përfundim u futën, i vran komshiun përpara syve dhe e morën këtë me gjithë dy fëmijët, njëri 4 vjeç, tjetër 4 muaj e gjysëm, dhe e troqën nga flokët dhe e quan në Gaza, se mund t'jetë 5-6 km largë. U futën në Gaza, u dëgjonte bomba, ulërima, sirena, një rrëmuj të tmerrshme. Në një moment ndodhi diçka që këta terroristat u trëmbën dhe u larguan për një moment. Dhe kjo merr fëmijët tani dhe fillon të largohet në drejtim të Izraelit. Duke u rrëzuar, ndërkaq ai djali 4 vjeç theu këmbën. Kështu që ajo, këtu kishte fëmijën, djalin e mbante kështu me një fjalë pas disa orësh, duke u fshehur në ato dunat e rërës e kështu me radhë, arriti të kthehet në Izrael. Me dy fëmijë që s'qenë të saj. Po, edhe ajo me gjithë të tmerr u kthye, do të thënë në fund të fundit është një histori që për atë dhe për këta dy fëmijë të mbaroi mirë. Sa të tillë janë dalin në televizor emra me familje të zhdukura, sepse futeshin në një shtëpi, njerëzit me një breshëri, i mbaronin të gjithë, pasaj fillonin batërdin, deri kanë vjedhë kope me lopë, deri këtu, kanë marë, dhe përveç kësaj, që ajo më të mërshmi akoma, që u futën në atë zonën ku po bëja ajo music party, dhe aty pasaj u bë batërdia, do me thënë, vetëm gjatë luftës së dytë botërore, me mizorit naziste, ne kemi dëgjuar historitë të tilla. Ata të gjithë humbën jetën, njerëzit të rinj që ishin atë fest, shumë pak, ata që arritën të largohen, deri tash numri të rvarve po arrin deri në 1000, dhe është e tmerrshme rutina të qëndrosh përpara televizorit dhe të shikosh ato fytyrat e reja, fytyrat e bukura, të cilat ju prej jeta. Dhe kur thua 1000 individ, thua 1000 familje të paktën që jeta e tyre është shkatruar. I dëgjon edhe nuk ke
fuqi që ta, ta zëmra nuk e mban dot më. Vetëm kjo më çuditi që dhe dhomat e sigurisë ta kanë arritur t'i hapin. Do të thonë duket si një gjë kaq e përgatitur, ata e dinin për dhomat e sigurisë, dinin si t'i hapnin, dinin festën. Kanë ditë çdo gjë. Dinin festën, dinin harta, dinin të gjitha, shiko. Këtu tani hym ke pyetjet që do të thonë mund e ndjej veten që mund të shpërbëhem. Sepse këto tani janë pyetjet më të vështira. Si arritëm në këtë gjendje? Edhe unë për vete nuk dua të jem të këto pytje, sepse është si këte një njeri që i ka vdekur dikush, edhe ti shkon tani dhe ta pysh, po mirë, po, si, po, po, pse se bët kështu, po, pse se thash, nuk është momenti, dhimi është e që madhe, vendi është në zi, sa që vërtet nuk kemi forca për këtë moment që të merim me këtë gjë, po jam e sigur që pytje do bëhen, janë pytje të ashpra, janë pytje të vështira, po unë, do më thënë, edhe mendoj që shumë e mendojnë si mua, bile dhe gazetarët, të thanë, në këtë moment duhet në rath të parë të riorganizohemi, dhe në këtë moment mund të them që duket fytyra e bukur e Izraelit, me qindra të rinj që janë jashtetit, pa marrë asnjë ftesë. I ka një për aeroplanave që të kthehen në Izrael. Pa besueshme. Me në qindra të tjerë këtu që jetojnë këtu, që nuk morën asnjë lajm, asnjë mesazh, shkuan aty ku e kanë bazën e tyre. Sepse në këtë momente, sado që popullësia mund të jetë ndarë në të majtë, në të djathtë, dhe ndoshta ke dëgjuar që këto kohë të fundit ka patur një përplasje midis dyre forcave, forcave të majta dhe atyre të djathtave, bëheshin demonstrata çdo javë në Tel Aviv kundër qeverisë që ka brenda saj disa ekstremistë që vërtet duhet fluturojnë nga faqja e kësaj qeverie, por në momentin që ka rrezik, vendi bashkohet. Edhe kjo është karakteristikë e Izraelit gjatë gjithë historisë së tij. Unë se haroj një moment, kam qenë në Izrael, kur kishin hedhur në erë një magazin tek porti në Tel Aviv, dhe pun ditësh, gjithçka uri bë, më thënë, gjithçka uri bë si ç'ishte. Por, nuk ma priste mendja që për te i fuqis për ta rikthyer vetën në jetë, është edhe kjo, fuqia për të vdekur, sepse ti shkon në luftë dhe nuk e di a do kthehesh më gjallë. Dhe për më tepër, nëse thua luftë me Hamasin, luftë me shtaz, luftë me raketa, pa kontroluara, ku diun se çfarë ke përballë, jo një ushtri normal, domethënë, i bie që ti, një i ri që studion në Amerika apo punon në Londër, nuk e di a do jetosh në këtë luftë. Për të këta njerëz kanë vajtur, kanë lënë punën, kanë lënë kryqytetet e botës ku jetojnë dhe kanë ardhur në Izrael? Kanë, jo qytetet e botës, por janë këta të rinj që kanë shkuar për, të themi, udhëtimin mbas ushtrisë, që mund edhe mos të ktheheshin sepse nuk janë më në ushtri. Kanë mbaruar ushtrinë dhe po. Edhe do të thonë detyrën e tyre e kanë bërë. Po. Edhe këta njerëz kthehen dhe kjo gjithmonë unë e them, kjo është fytyra e bukur e popullit të Izraelit. Mirë, sa konfet. Moment shumë i vështirë. Është një moment i vështirë, e di pse, sepse patëm dhe një iluzion. Me këtë që dal nga dal po e hapnin gazën, njerëzit po filloni të punonin, intervistonin, tjetëri sjell bukën familjes, ishin hapur kafenera në Gaza. Këtu një atmosferë më e relaksuar. Unë për shembull një nga gjërat që fillova të bëj është që të mësoj arabisht. Vërtet? Sepse mendoj që kur i flet tjetrit në gjuhën e vet, ashtu si të thot ai poet i madh indian, ti nuk i flet kokës së tij, i flet zemrës së tij. Dhe vërtet me atë pak arabishte që kam mësuar, kur flet mi arab, i ndrit syri. Vërtet, dhe zbulova që nuk isha e vetmja. Kam i qindra me mira izraelit që po mësojnë arabishten, sepse thonë, pse arabët që jetojnë në Izrael duhet të dinë hebraisht, edhe ne duhet të mësojmë arabisht që t'ju afrohemi atyre. Duhet thonë, pati një moment relaxi, dhe unë me shpresoj shumë që këtë moment mos ta umbasim, me gjithë këtë katastrofë, me gjithë këtë tragjedi të madhe që ka ndodhur, ne duhet vazhdojmë të shpresojmë që ka akoma njerëz që mund t'ju flasë zëmrës të tyre. Jo Hamasi, që për mua është ISIS. ISIS, njerëz që edukojnë vetëm urrejtjen.
Dërko, familjarë të tu, Felicita, janë tani në ushtri? Djali i vajzës, do më thënë, i fejuari i vajzës time. E shumë të tjerë. Janë, do më thënë, që e kanë baruar ushtrin, por që janë mobilizuar tani. Është mobilizuar, në të moment, ku ndodhet ai në një... Jo vendin eksaktësisht, po domethënë është në nuk është në vend të rrezikshëm. Nuk është në vend të rrezikshëm. Nuk është në vend të rrezikshëm. Domethënë tani gjithë meraku juaj është jo vetëm për Izraelin, po edhe për shpirtin. Gjithmonë po sigurisht, sigurisht nuk është nëse nuk është ai, janë ndjemte shokëve tan, janë ndjemte miqve tan, janë ndjemte kushurinjve tan, ka plot shqiptar që fëmijët e tyre kanë arritur në moshën e ushtrisë. Dhe me qëra fjala, shqiptarët këtu janë deri tani shumë mirë, janë të gjithë të sigurt, dhe shpresojmë që të vazhdoj kështu. Urojmë deri në fund. Do të thënë, ata janë po aq të përfshirë në luftë, fëmijët e tyre janë tashmë të mobilizuar, nuk ka... Ludina, neve jemi pjesë e këti populli tashmë, kemi ardhur para 30 vjetësh. Një pjesë e jona kanë ardhur të martuar, një pjesë tjetër e krijuan familjen këtu, si puna ime. Fëmijët edhe ata që kanë lindur në Shqipëri, ata që kanë lindur këtu janë të gjithë të martuar me Izraelit, sepse ky është Izraeli, me ebrejnë që kanë ardhur nga gjithë bota. Dhe tani po bëhet dal nga dal brezi i tretë i joni këtu. Kështu që ne zëmrën, ne brezi i parë kemi të ndarë midis Shqipërisë dhe Izraelit, po fëmijët tan janë Izraelit. Kur po shikoja një moment atë avionin Air Albania që erdhi 40 veta që ndaluan, edhe unë këtë përmendoja, kush, cilët janë ata që vinë? Janë njerëz që janë të Shqipërisë, që janë për studime, apo për këshu, apo janë edhe shqiptarë izraelitë, se mendova që dhe ju mund kërkonit për sërinë sigurin këtu, në fund të fundit është vëndi juaj. Edhe kjo bëtë, sigurisht, nuk diskutoj, por, me qëra fjala për aeroplanin, bëtë fjalë për shumica ishin turista, që ishin këtu për një javë për vizit, dhe me sa di unë shqiptaro izraelit, me sa di unë asë njëri nuk ka lëvizë për momentin. Se të ta them, ke djali, ke vajzën, ke nusën e djali, nusën e vajzën, ke niprit, ke mbesat, nuk është aqe thjesht. Ti ikësh, nuk lijet shpia, shpia është aty tani. Momenti është zakonisht i vështirë, unë yte njërëzit që nuk më besohet që ndodhi, edhe pse kam intervistuar nga pak të gjithë për të të kuptuar që mund të vinte një ditë e tillë, për shembull një personazh kontroversi, që është gazetari Gideon Levi i Harës, thoshte përsëri tani në BBC që si mendonit ju në atë burg me 2 milion njerëz, nuk të shpërthente ai burg një ditë, më thënë, thell ishte ideja e një shpërthimi. Po... Ishte ideja, dhe kjo ishte ideja që ai burg me 2 milion njerëz dal nga dal të hapej. Si mund ta hapësh duke u dhënë punë njerëzve, duke i përdorur parat që të jep Katari, që janë me miliarda, për mirëqenien e popullit tonë, dhe jo për të bler materiale për të ndërtuar armë, dhe jo për të bërë një metro të tërë nën tokë në përmjes të cilës të sulmosh Izraelin, po ti mund të bësh atë burg prej 2 milion njerës, të bësh një Singapur të dytë, në qofë se ti vërteton që ne duam të jetojmë në paqe, atëre do të lejojnë të bësh një port, do të lejojnë të bësh një aeroport, do me thënë të kthesh këtë vënd në një vënd normal, po kjo varet edhe nga ty, në qovë se ata ti do që të kthesh këtë vënd në një vënd normal, por urrejtja nuk i lejon të mendojnë me logikë. Ti jeton në Jeruzalem, apo jo? Jo, unë jeton në Tel Aviv, afër Tel Avivit. Më falë, po, më falë, ndjes, nga që aty e kemi bërë dhe bashkë intervjisen me Grossman. Në shpinë e ti, kura i tregoj për djalin, ama ato të duke shimë si pjesë libra, është nuk të duke i që... A i ishte shkrimtar, për ishte baba, i kështë dek djalin luft, e papesushme. Se si përsëritet frikrat, ankthet, e nënave, e orave të ti, që presin të vi djalin në shpi, është e papesushme kjo që... Dhe për të, a i ka shkruajtur romanin Gruaja, që i shmanget lajmit të kopshëm. Se këtë për njerëzit, mundohen të shpange lajmet të kopshëm, po me që duket lajmet e kopshme në ndjekin, sepse si jemi ne që vendosim për fatet tona në një bot në kërkim të teritorit, se ku do qoj këtë teritorin. Por ndërko, si është jeta aty tani në Tel Aviv? Ka ndaluar diçka, apo jeta vazhdon? Me 7 tetor dhe me 8 tetor ishte një gjitha rangun atë
shkallët e ndjenjave mund të të përshkruaj që nga bia, surpriza, hutimi, e pabesueshmja, pastaj filluan të vinin lajmet për të vrarë, të kalojnë në depresion total. Mendoj që më merrnin miq nga gjithë bota në telefon dhe nuk miq të ngushtë dhe nuk i përgjigjesha dot se isha kaq, nuk isha fuqit me nga telefonin. Pastaj dal nga dal, nësa duket është natyra njerëzore që njeriu e mbledh veten, edhe fillon të kuptoj një çik më shumë se çfarë ka ndodhur dhe gjendja është akoma e thimshme dhe e vështirë. Më fal. S'ka gjë, mund të përgjigjesh në telefon se e marr me mend që ti je pika rëndësishme aty për të gjithë. Dhe sa mirë që je, dhe sa mirë që je, dhe sa e mirë që je. Ti je shumë e mirë. Unë e di, madje unë e di që të bezdis të kroj intervistë, po me këtë tjetër të flasim përveç se me ty që ke. Tjetër do të jap edhe njerëz të tjerë shumë të mirë dhe shumë të aftë, të cilën do e ngati që të flasim me ty. Edhe unë do doja me shumë qef, do doja pikërisht për të treguar, edhe për të na treguar si jeni, po edhe për t'ju treguar që ne jemi këtu. Ne jemi këtu, që ne jemi bashk, që siç kemi ndarë në kora shumë të vështira, kemi ndarë në mos bashk me gjyshrit tan, me prindrit tan, kemi ndarë këtë vend të pushtuar, tani një ta gjithë do ndodhi. Më falë, Megi, edhe 5 minuta. Mirë? 5 minuta. Shu e dashë Rudina, këto fjalët e tua nuk e ke idenë sa më ngrofin zëmërën. Sa më ngrojnë zëmërën telefonatat e njerë e shqiptarve, e miqve, që më thonë që zëmëra jonë është me ju dhe neve jemi me ju dhe bauni të fort, është një gjë e jashtëzakonshme. Kjo dashuri dhe kjo ngrohtësi dhe kjo mbështetje që vjen nga miqtë e mi, nga shqiptarët, dhe jo vetëm mua, po gjithë shqiptarëve me të cilët fola, më thoshin me dhjetra mesazhe, telefonata. Duhemi në shqiptarët, duhemi, edhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme, sepse do të thosha një gjë që besoj me këtë do të ta mbyll. I thashtim shoqi që po më marrin në telefon nga shumë televizione dhe nuk kam fuqi që t'ju përgjigjem, nuk kam forca, jam shumë poshtë. Edhe më tha, në qoftë se ti tha do që të kontribosh diçka, se nga ana tjetër i thash dua të ndihmoj, po nuk e di se si, tha kjo është ajo pika e vogël që ti mund të ndihmosh. Të flasësh me median shqiptare dhe të shpjegosh se si është problemi këtu, sepse ka nga ata që duan ta përshkruajnë Izraelin si një përbindësh dhe kjo gjë nuk është e vërtetë. Këtu ka njerëz që duan të jetojnë pikërisht ashtu siç ka edhe arab që duan të jetojnë. Problemi është se si të shmangim forcat e errësirës, forcat gjakatare. Kjo është pika dhe bota duhet ta kuptoj këtë dhe duhet ta ndihmoj në këtë pikë që ashtu siç luftoi ISIS-in dhe zhduku, ashtu duhen zhdukur edhe këto forcat kaq të mërshme që ne duhet të përballojmë këtu në Izrael. Të përqafoj fort. Rudina, faleminderit shumë edhe unë ty. Faleminderit e dashur, qofsh mirë, vetëm me lajmet mira qofshim në vazhdim. Faleminderit. Isha në intervjist që me emocionon, sepse afër asaj shpije unë kam qënë, aty ne kemi bërë një intervjist të jashtëzakonshme, me një shkrimtar të jashtëzakonshme, si që është David Grossman, Felicita përkthente në hebraisht, edhe në të dyja u prekëm. Dhe pas e shkuam, mbaj mend, kemi shkuar aty afër, kemi ngjitur në një vend ku shikohet gjithë Izraeli, dhe ajo më ka treguar për vajzën e saj, që po, mund të ishte ushtare një ditë, ushtare Izraelit. Po mbase asa jo, asu, nuk e dinim që ajo ditë do vinte. Dhe nuk është vajza në këtë mes, po është i dashur i vajzës, i fejuar i vajzës. Janë djemë dhe vajzat të shqiptarve që kanë ikur nga Shqipëria mbas 90-s, po kanë jetuar me ne, kemi ndarë të njëjtin vend, të njëjtat kujtime, të njëjtat probleme, të njëjtën bukë. Dhe tani ata janë shpërndarë nëpër Izrael, dhe tani ata janë të friksuar, janë të shqetësuar, janë në ankth për jetën e fëmijëve tyre, për jetën e tyre. Deri tani nuk ka ndodhur asgjë keq, urojmë që kjo të vazhdojë. Por dhe ju drejtojmë të gjithve juve që në ndiqni, edhe e juve që shkruani dhe thoni e pse qani për Izraelin, ne nuk qajmë për Bibi Netanyahun, ne qajmë për shqiptarët tanë, i kemi atë, kemi një pjesë të madhe të shqiptarëve tanë, andej, ne jemi bashkë. E keni vërë, dhe kjo nuk ndodhë për arsye propagande zyrtare, që në emisionet tona mungojnë
njerëz nga Gaza. Jo se ne nuk i duam ata njerëz, po ne nuk i njohim. Pavarësisht faktit që është një popullsi në shumicë myslimane, andej në Gaza ne nuk kemi të afërm, nuk kemi të njohur. Në Izrael kemi. Shqiptarë që kanë ikur pas 90-s dhe kanë ndërtuar familje dhe kemi shumë. Ata që erdhën në Shqipëri, e brend që erdhën në Shqipëri, u shumë vishuan, ikën më shumë se që erdhën. Ne i shpëtuam ata, ju dhamë besën. E, besë nuk merret kur. Andaj ishte e flumur në shesh, në emër të dashurison për njerëzit tanë. Kështu që në këtë moment nuk është çështje fetare, nuk bëhet fjalë të shahajmë, të zihemi, të gjejmë kush e ka fajin. Pas një dyshim, fajin e ka lufta. Pas një dyshim, fajin e ata që nxisin luftën. Pas një dyshim, është një dhimbje e madhe që lufta të vazhdojë, se siç më dhëmbi ajo gruaja që thoshte më lërti jetoj lërinte një vajzë e re, kur e tërhoqën, e futën një motocikletë dhe ajo me siguri ka vdekur. E tërhoqën njerëzit e Hamasit. Me këtë dhimbje, shikoja dhe një grua tjetër të veshur me të bardha, që në fakt ishte mjeke, e cila po operonte, njerëz të gjakosur dhe pa që mes tyre ishte burri i saj, nga një bombardim i kishte vrarë burrin në Gaza. Të njëjtën dhimbje ndjeva për të dyja këto gra, njerëz që vranë burrin e njerëz që po ikte jeta, ndërsa burrin e saj kishin lidhur dhe i zbënte dot asgjë për ta shpëtuar. Dhimbja për njeriu është e madhe. Në emër të dhimbjes për njeriu do duhet të flasim musliman apo të krishterë në Shqipëri. Dhe është nuk na lejohet, paktën neve që kemi mundësinë të flasim, të mos shpjegojmë dallimin mes një muslimani dhe një personazhi të terrorist, ekstremist. Ekstremist dhe terrorist kanë nga gjitha anët, si nga e brejnët edhe nga muslimanët, si nga katolikët dhe nga ortodoksët, ka ekstremist që duan të të marrin jetën. Ne jemi kundër tyre në të gjitha korat. E ndërkaq në këtë luftë nuk është problemi, s'po na kërkon askush të mbajmë anë, as po na kërkojmë të vendosim me këtë jemi apo të vazhdojmë ndihmat apo jo, siç po kërkohet bëhesjet e qartë, do vazhdojmë ndihmat apo jo. Po na kërkohet vetëm të mos sulmojmë njerëzit tanë Izrael. Duke uruar fort që gjakrat të ftohen, që luftat mos vazhdoj, të gjendet një zgjidhje. Dhe zgjidhja me çduket nuk do tjetë nëse hakmeren ndaj palës tjetër, se pala tjetër do mbrohet nga gratë e fëmijët, janë ata që do e pësojnë. Si që pësuan të rindë në atë shfaqe, në mes shkretirës, që ishin duke festuar dhe duke shijuar jetën, e kujtja priste mendja, që në atë moment do ndodhte ajtë merë. Kur burra cakët, se vetëm ata vim shetas, dhe vetëm ata vras në fmi, i shtuken nga paqe e dheut. Por, të marrësh hak, me që duket nuk të qonë asgjë kundi. Këtë e din dhe ata që po përpiqen tani të gjejnë një rrugë të ndërmjetme për të dalë nga kjo situatë, e cila është e rënd, e jashtëzakonshme, dhe me një frikë të madhe shpërndarje në gjithë botën. Ne e dim që ajo që farë ndodhë në Izrael, pas një dyshim, do të marri gjithë botën. A i gjak do të marri botën. Do të marri rrugët e botës. Dhe andaj, kërkojmë që të ndaloj dhe të gjendet një kompromis. Ashtu që janë kërkuar gjithmonë mendjet e ftohta që ta bëjnë dhe zemrat e ngrota. Se kompromisi kështu gjendet me çduket, me mendjet ftohta, me zemrat e ngrota. Uroj të shkohet aty. Derisa këtë ndodh, ne do të vazhdojmë të flasim me njerëzit që e njohin historinë dhe shikojnë që nga aty duke kërkuar ndjesë që shqetësojmë dhe i shkëpusim nga momente të tilla, por kemi nevojë të komunikojmë së bashku. Mos haro, subscribe Rutina Xhunga Dritare Televizion dhe bashkohemi ne në jehonën e një zëri të mirë, siç është zëri shqip në Dritare Televizion. Faleminderit.